Prezentuesia e njohur shqiptare Elita Ruti është duke shijuar muajt e fundit të shtatzanis. Bukuroshja e cila nëmran Mira Ndjekës është në pritje të një vajze me bashkëshorten e saj e reperin Gjeko. Elita Ruti së fundimi ka realizuar një seteri fotografik në periudën kur edhe është afër lindjes. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reate fundit nga showbizje vendor. Elita Ruti vjen e mrekullueshme, ndërsa për këtë fotosesion zgjodhën një fustan të bardhë. Imazhi artistik është bërë nga fotografi i njohur shqiptar, Norik Uka, kurse për fustanën e përkujdes kreatori Valdren Sahite. Rreth fotografisë, komplimentet dhe reagimet nuk munguan. Elita dhe Gjeko ndërkohë janë prender dhe të një djali të quajtur Zeri.